Kjo e përbën atë konsensusin i cili nuk lejon që do thot populli i Kosovës ta shpreh vullnetin e vet në mënyrë të lehshme. Kjo gjë, nëse do të pinuin, nëse do të realizohet ky synim i Beogradit, atëherë pavarësinë së Kosovës ja humb kuptimin, se në fakt e bën Kosovën më të varur nga Beogradi se sa në kohën e autonomisë, po më të varur ndoshta edhe se në kohën e Miloševićit, kur ishte tërësisht në thundrën policore shtarake të tij. Ku e shihni ju rrugdaljen që qeveria kosovare ta shtri legjislaturën e saj edhe në atë pjesë Mitrovicës? Rrugdalja natyrisht ka ekzistuar. Jo, rrugdalja është një e para, domethënë të mos bëhet asnjë diskutim, asnjë koketim në lidhje me këtë çështje. Të mos vët plani atisarit natyrisht nuk duhet të diskutohet më tej. Duhet të forcohen aktivitetet për shtrirjen e kontrollit në veri të saj, me aq sa ka forcë, me aq sa ka fuqi, institucionet e Kosovës të bëjnë, të imponojnë, të shtrin kontrollin e pjesën e saj, sepse tani e ka një arsyetim para komunitetin ndërkombëtar që kanë zbatuar një pjesë të planit atisarit, sepse plani atisarit konsistonte në atë që të jetë, do të thotë, Prishtina të krijojë disa komuna të reja serbe në jug të Kosovës në këmbim të njohjes, në këmbim të marrjes së kontrollit mbi veriun e saj. Mirë po, çfarë ndodhi? Prishtina i krijoi komunat e reja serbe në jug të Kosovës pa e marrë kontrollin. Kjo është sikur ti jap shparet pa e marrë mallin. Ose të jap mallin pa e marrë parat, po në këtë sens. Dhe prandaj e ka këtë naivitet politik që ka treguar që nuk është dashur ta bëj, domethënë me kaq lehtësi, Prishtina do duhet tani në mënyrë ta kompenzonte në mënyrë tjetër, të tentoj ta marrë, me qenë se i ka dhënë parat, ta marrë edhe mallin, dhe ta marrë atë me çdo kusht. Duhet ta di që se që Beogradi do t'jetë i detyruar të lëshoj pe para institucioneve, po mendoj para evropiane, dhe të mos dorëzohet para se Beogradi të dorëzohet. Kjo është gjithë filozofia, një qasje e cila do duhej të ishte nga ana e Prishtinës zyrtare. Por çfarë ndodh në realitet? Në realitet ne shihet qartë një koketim i Prishtinës me Beogradin. Tani, po mendoj, aktivistët e partisë në pushtet, vetëm sa nuk thonë që ne i kemi lidh punët me Tadiqin edhe shkelim përpara këtë që na del përpara. Domethënë kemi shkelim opozitën, shoqërinë civile e tjera, sepse ne tani edhe pse zyrtarisht ata mohojnë këto bisedime të fshehta me Beogradin, nuk e mohojnë në mënyrë që kanë vënë kontakt me qeverinë e Beograd, dhe që kjo natyrisht një pazar i tillë sigurisht bisedimet të tilla të fshehta mes Prishtinës dhe Beogradit nënkuptojnë që këto bisedime bëhen në kundër interesit e Kosovës dhe natyrisht ajo çfarë tenton Beogradi e thash më parë. Kështu që në qoftë se kjo është e vërtetë, atëherë del që partia në pushtet në Kosovë i sjell një dëm të madh Kosovës, atë çfarë një të arritur të madhe që është njohja se nga 69 shtete e devalvan e bën të pothuajse mos qenë. Megjithatë, kohëve të fundit, njohja ndërkombëtare e Kosovës po shënon ngecje. Sipas jush, prej nga ky hezitim dhe çfarë po bën Prishtina zyrtare që Kosova të njihet sa më shumë ndërkombëtarisht? Po, unë e thashë në fillim, kjo ngecje vjen nga ajo fakti që protektori i Kosovës, ai që shteti i cili ka
dhënë kontributin më të madh për shirimin dhe njohjen e Kosovës në Shtetet Bashkuara të Amerikës. Ai është angazhuar dhe një masë kritike për të, domethënë, dhe kjo masë kritike ka qenë njohja nga 50 vende, do të thotë nga mesin e tyre vendeve më të rëndësishme të botës. Pjesën tjetër ka lënë që vetë Kosova të angazhohet ta tregojë, ta dëshmojë veten, por në këtë pjesë, do të thotë, angazhimi i Kosovës është tepër i mangët dhe prandaj ka ndodhur ngecja, do të thotë, njohjet e cilat janë bërë deri më tani janë merite e Amerikës. Njohjet se do duhej të vinin si rezultat i aktivitetit të leadershipit kosovar, diplomacisë kosovare të tjerë, nuk po vinë. Kjo tregon që një dështim total të leadershipit kosovar në këtë drejtim. Jeni njohës i mirë i politikave institucionale. Si e vlerësoni funksionimin e institucioneve të Kosovës pas pavarësimit? Po, e thash, institucionet e Kosovës pas pavarësimit nuk kanë shënuar një ngritje, përkundrazi, do të thotë kanë qeluar aty ku është, si ta them, vetë fakti që institucionet e Kosovës nuk kanë arritur të shtrinë pushtetin që 2 vite gjysmë në gjithë territorin e Kosovës, tregon paftësinë e tyre për të ushtruar si institucion. Ato kanë mbetur në nivelin ku i ka kurdisun miku, deri aty ku i ka vendos administrata e Kombeve të Bashkuara dhe nuk kanë lëvizur përtej këtij niveli. I vetmi lëvizje, domethënë që është bërë nga tonë në krahasim me kohën kur ka qenë në miku, janë lëvizjet korruptive. Domethënë gjitha talentin e tyre, varësit e institucioneve e kanë treguar në atë se din apo janë të paskrupullt në vjedhjen e buxhetit, në vjedhjen e pasurisë së përgjithshme dhe asnjë proces i cili negativ që ka qenë më parë nuk është ndërprerë, përkundazi proceset negative janë shtuar. Dhe kjo natyrisht duke qenë se Kosova është akoma në lupën e institucioneve ndërkombëtare, organizmeve ndërkombëtar, është një gjë e dëmshme për Kosovën sepse thonë ja, ky shteti të cilën ne nuk e njohim, të zëmë shtetet e cilën nuk e dhe që ju e njohët, për shembull, ky shtetet që i ka njohur, shikoni se nuk është në një shtet funksional ose nuk është një shtet i cili mund me qenë antari i barabartë ose lojtar në skenën ndërkombëtare për shkakun e mosaftësisë ti populli për të prodhuar institucionet e cilat funksionojnë dhe kryejnë misionin e tyre si shtet. Si analist politik, keni trajtuar në vazhdimsi problemet identitare të kosovarëve. Këtu pranë kemi edhe libra, për t'ju cituar, do t'i referojmë shkresës që kam këtu pranë. Domethënë, keni deklaruar në një intervistë për shqiptarët e Kosovës, ne në kuptimin etnik jemi shqiptar, ndërsa në kuptimin kombëtar ende nuk jemi krijuar. Tani po krijohemi si kombë. Mund të na sqaroni pak më hollësisht këtë dallim që keni bërë ju? Ky është po mendoj një konceptim më tepër tani po futem në teorinë për kombin, të cilën e ligjëroj në universitet, teorinë e konformimit. Ne në të gjithë vendet ish komuniste jemi mësuar apo kemi pas teori zyrtare, teorinë e Stalinit mbi kombet, i cili e ka njëhtësuar, ka bërë të njëjtë, ka vënë shenjën e barazimit mes kombit dhe etnisë. Dhe ne atë çfarë në perëndim, çfarë në botën anglosaksone konsiderohet etni, ne kemi quajtur her popull, her komb, her etni, domethënë sepse kemi vërë barazim me këtë. Ndërsa në
teorinë anglosaksone, ajo që është teoria që është mbi bazën e cilës është vendosur dhe drejta ndërkombëtare dhe në cilën funksionojnë edhe institucionet ndërkombëtare, është se kombi në fakt është ai komunitet që është pronari i shtetit. Ne për shembull në Jugosllavi kemi mësuar, në ish Jugosllavi kemi mësuar në shkollë se janë 6 kombe dhe shumë kombësi, pakica kombëtare. Në fakt, kjo ka qenë sipas teorisë së Kardelit, dhe që është bazë teorisë së Stalinit, por në ish Jugosllavi vetëm serbët kanë qenë komb. Sepse kur është përbërë Jugosllavia, të gjithë të tjerët kërkuan njohje si komb, kërkuan pranim nga ana e kombëve tjera si komb, por vetëm Serbia nuk kërkoi që të njihet si komb. Ai automatikisht u pranua në Kombet e Bashkuara pa kërkuar njohje. Ndërkohë që për shembull Kosova që të pranohet në Kombet e Bashkuara duhet që të njihet nga 2/3 e kombëve të botës, që tani janë, domethënë, 192 anëtarë të Kombeve të Bashkuara dhe i bën që 129 kombe ta njohin Kosovën në mënyrë që kjo quhet njohje përgjithshme e Kosovës përkatësisht e këtij kombi të ri. Kjo është pak a shumë një sqarim i thjeshtuar mbi atë konceptin për komben. Shumë veta në Kosovë dhe në Maqedoni dhe në reagojnë ndaj kësaj për shkak se vetëm në burim informacioni kanë ato çfarë kanë mësuar në shkollë, në fakultet, që fatkeqësisht e mësojnë akoma, që vënë barazin mes etnisë dhe kombit, dhe kur thua që po lind një komb i ri, mendojnë se dikush do ta ndryshoj gjakun, do ta ndryshoj gjuhën, ose do të bëj përpjekje që të bëj një dallim, siç ka ndodhur në rastin Tazam, në rastin e Maqedonisë, ku etnia bullgare ka tentuar që një pjesë e etnisë bullgare për të dëshmuar që për arsyetuar krimin e shtetit të Republikës se vetë pavarur, ka thënë që ne flasim, jemi tjetër, jo vetëm tjetër komb, po edhe jemi tjetër etni, krahasim me to, flasim tjetër gjuhë, edhe pse flitet e njëjta gjuhë, edhe pse historikisht të gjitha kryengritjet ose lëvizjet që kanë ndodhur në Maqedoni kanë pasur një karakter bullgar, jo karakter tash quajtur maqedon. Por në Kosovë nuk ka nevojë ta bëj këtë gjë, nuk ka nevojë ta mohoj historinë e saj, nuk ka nevojë të mohoj që Tazam, që lidhja e Prizrenit ishte një piknisje e lëvizjes kombëtare shqiptare, ose që Hasan Prishtina e Politin ishin veprimtar të qeshjes kombëtare shqiptare. Pse tani nga etnia shqiptare janë krijuar 2 kombe, sepse janë krijuar 2 shtete, është një rezultat historik, një rezultant historike, e cila ka ndodhur siç ka ndodhur në shumë vende të tjera të botës, nga një etni